15 ushtarë të batalionit gardist Shkelzen Haradina i ranë më 24 maj të vitit 1999 në bjeshkët e Belegut gjatë bartjes së dhjetra luftëtarëve të plagosur në përfrontet e luftës në Dugazhin. E heroizmi i tyre sot u përkujtua në Gloxhan. Në 22 vjetorin e rënjes në kompleksin memorial në Gloxhan u përkujtuan 15 dëshmorët e kombit të batalionit gardist Shkelzen Haradinaj, pjesëtar të brigadës 131 Jusuf Gërvalla. Ish komandanti zonës operative të Dugazhinit Ramush Haradinaj tha se batalioni gardist ishte njësi elite e UÇK-s. Betejë për jetën edhe në këtë ditë, sepse ka qenë mjaftë e vështirë me i të hekë të plagumt, që ka qenë numër i madh, 12 të tjerë, pos atyre që kanë qenë duke i bartë, dhe pastaj kthimi i tyre në zonë, pra është një prej betejave, luftrave shumë e dhimbshme në radhë parë, po pastaj sfiduese, ata që e kanë mbijetuar këtë betejë vërtet kanë çka tregojnë për luftën, për vështirësitë e luftës, për dhimbjen, por edhe për vendosmërinë e luftarëve të UÇK-s. Kujtimet e kësaj betejë të përgjithshme ku në mbrojtje të të plagosurve ran 15 dëshmorë të lirisë i ruan edhe komandanti i gardës Avdyl Mushkolaj. Ishte një rrugëtim i vështirë, ishte acar, bor, mjegull, shi, 3 ditë rrugëtim nëpër bjesht. Dhe pas që i kishim plagosur, ishim edhe me municion të pakte dhe ishim të paushim. Me gjithë këta luftëtarë që po nderojmë sot dhe të tjerët, bon një sakrificë mbi njerëzore dhe duke mbrojt bashkëftetarët e vetë të plagosur, ranë edhe vetë në fushë të nderit. Luftetarët e liris, ushtarë të batalionit gardist Shkelzen Haradinaj, ranë me 24 maj 1999 në bjeshken e Belegut gjatë bartjes së dhjetra luftetarëve të plagosur në përfrontet e luftës në Dugazhin.